Problematikat e komunitetit të romëve, qenërisht grave dhe vajzave të këtij komuniteti, kanë qenë në fokus të një takimi të organizuar në Bashkinë Shkodër. Një aktivitet i organizuar nga Këshilli Bashkiak Shkodër dhe Instituti i Kulturës Rome në Shqipëri. Një aktivitet i realizuar nga Instituti i Kulturës Rome në Shqipëri, i cili ka kërkuar edhe bashkëpunimin e Këshillit Bashkiak për të prezantuar platformën e gruas Rome, për të njohur me problematikat e komunitetit ose minoritetit rom në përgjithësi dhe veçanërisht me problematikat e grave dhe vajzave të këtij minoriteti në veçanti. Pjesëmarrja e Këshillit Bashkiak në këtë takim është shumë e rëndësishme për faktin që do njihet konkretisht me problemet e prezantuara nga vetë komuniteti, por është e rëndësishme edhe për faktin që jemi në kuadër të hartimit të propozimeve për paketën fiskale dhe buxhetin 2021 dhe propozimet konkrete mund të implementohen si nisma ose iniciativa në buxhet, qoftë edhe në paketën fiskale. Vetë përfaqësues të komunitetit rom shprehen ankesat të tyre, ku e shohin shumë të nevojshme punësimin. Sa herë kena dalë në televizor, në përgjana, na kanë thënë po, gjë konkret nuk ka shba. Na kena nevojë për punësim i herë, rrallë pa që është gjëja më e vlerëshme. Kena kanalizime që ka vite e vite që ato s'jen pastru. Na kena riparime shpia, se që bje jashtë, bje mërë në për shpia. Na kena një problem shumë të fortë, që na kena thanë që po godisim dritat, po i bajmë dritat, kur vinë funi, ato i kanë bërë me zërë një ato televizora, ose një frigorifer ma thjesht, dritat na ikin të natën dhe 3-4 orë në ditë. Në gjënë ekonomike ma për to, ku dhe me gjithë, pa punësia, ma për tokë, nuk e ku me qëtë. Në tash 4 vjeci nuk marë asistent, të tëtë nuk e fitu pikë, ku me shku me u ankonë? Unë jam 51-2 vjeci, jam e diabet, jam azimatike, jam e mulqikë, ku me shku me u ankonë? Asë kemë pas kur gjënë, dritat më vinë sa i biritamonë, si jam e zuja me bagu dritat. Shpia qa bjen jash, bjen mërenë. Kush me marë rëgullu mu, ku kush me marë rëgullon? Asë kur gjënë, tanë ditë pa angëri. Dali në përkanace, me mbledhë kanace me shqitë. Që ato kanace do në majnë e me hongër, nuk në majnë. Takimi u fokusua në tre pika, prezentimi platformës së gruas Rome, diskutime mbi problematikat e këtij komuniteti në përgjithësi dhe adresimi i problematikave të grave dhe vajzave të këtij komuniteti në veçanti.